Përshëndetje nxënës, unë jam Fatmir Dervishi, mësimdhënës i lëndës së matematikës. Për ju do të lexoj lëndën e matematikës për klasën e 7 dhe një sjellje mësimore që sot do të prezantoj për ju është ndërtimi i grafikut të funksionit në rrjetin koordinativ. Rezultatet e të nxënës për lëndë që kemi planifikuar janë: ndërton grafikun e funksionit duke bashkuar pikat në rrjetin koordinativ. Literatura që do ta përdorni është libri Bazë Matematika i klasës së 7 dhe libri me detyrat të zgjitura poshtë i klasës së 7. Ndërtimi i grafikut të funksionit në rrjetin koordinativ, ose paraqitja e grafikut të funksionit linear në rrjetin koordinativ. Pra, keni në shumë literaturë, shumë libra ku thot paraqit grafikisht funksionin ose ndërto grafikun e funksionit që është njëjtë. Grafiku funksionit linear ose shkallës së parë është një drejtës, prandaj për paraqitjen e tij në vitën të paktën dy pika. Pozita e pikës në rrjetin koordinativ caktohet me dyshen e renditur x, y, dhe duhet të kemi kujdes që gjithmonë në vendin e parë është vlera ndryshues x, nëse të dytën vlera ndryshues y. Në sistemin koordinativ OXY, boshti OX është boshti horizontal. Për në ekran e kemi një sistem koordinativizatuar. Ky është boshti horizontal ose boshti OX dhe quhet boshti i abscisës. Ndërsa boshti OY quhet boshti i ordinatës ose boshti vertikal. Po e vrin në ekran. Pika O është pikprerja e dy boshteve dhe quhet origjina e sistemit koordinativ. Kemë një shembull në anën e majtë, janë dhënë pikat me koordinatat A, 1, 1 dhe B me koordinatën -3, 1. Duhet të plotësojmë dhe të tregojmë se për pikën A, x është i barabart me 1. Dhe y është i barabart me 4, pra në vendin e parë x, në vendin e dytë y. Ndërsa për pikën b, x është -3, y është 1. Të shembullin që keni në anën e djathtë, i keni të dhëna y barazim me 3 dhe x e barabart me -2. Kërkesa është shkruaj koordinatët pikës m. Pika m do t'i ketë koordinatën. X-in e kërkojmë, -2. Pa keni kujdes, pa marë prasysh, e kemi të shënuar y-in të parin, apo x-in, gjithmonë x-i është numri që shënuar të pari. -2, vendin e parë -2. Dhe y-i 3 është vendin e dytë 3. y-1, x-7. X-i është 7, shënuar të parin, 7, y-1, vendin e dytë. Dhe në 3, kemi pikën të, x-i 3, y-i 0. Pika të i ka koordinatat, x-i është 3, i pari, dhe y-i është i dyti ose 0. Pra do të kemi kujdes gjatë shënimit të koordinatave të pikës. Shembulli 1, të paraqitet grafikisht funksioni y barazim me -2x -3. Që të paraqisim grafikisht funksionin, do të marim vlera si pas dëshires të x-it. Kemi vlerat x0, x-1 dhe x-2. Këto vlera i zavendësojmë në funksionin e dhënë. Në rastin ton është -2x -3. Pra, aty ku kemi x, e zavendësojmë vlerën e parë që kemi marrë 0. -2 herë 0, 0, -3, 0, -3, bëjmë -3. Pra, të caktum koordinatën e pikës, ose dyshen e rënditur, x0, y-3. Vlerën e dytë, x barazim me -1, e zavendësojmë. Y barazim me -2 herë, hapim klapën, -1, -3 shi vetëm përshuat. Gjatë shumëzimit të dy numrave, të kujtojmë, me parashenja të njëjtë, anasin tonë të dyjetë e negative, rezultati është pozitiv, plus 2 herë 1, 2, -3 vetëm përshuat, plus 2, -3 është -1. Fitum dyshen e renditur, -1 është x-i, dhe -1 është y-i. Gjashtë me caktojmë edhe për x barazim me -2, që kemi zgjidhen y barazim me 1. Pra dyshe rënditur -2, 1. Tani këto dyshe të rënditura, të cilat i kemi caktuar, dhe të cilat mund të paraqesim edhe në tabel, po vrejmë x0, -1, -2, vlerat të cilat i kemi përzjedh, kemi caktuar vlerat e y-lonit, -3, -1, 1. Nga këto kemi edhe dyshet e rënditura, që i keni në tabel, tabela është ndihmës shumë e madhe, sepse ju ndihmon që të keni sa më afër dyshet e rënditura dhe të paraqitni në sistemin koordinativ. I paraqesim dyshet në sistem. 0 -3. X 0 y lëvizim deri te -3. -1 -1. X -1. Në rastin tonë pikë 2 sipas un paraqit, shkojmë te pika 3, -2 1. X -2 y 1, shkojmë deri lart. Pra kemi dy pika
të rreshim një drezne për këto dy pika, në rastin tonë kemi një gjyrë të kuqe, po vjen në ekran. Ky është grafiku i funksionit y barëz me minus 2x minus 3. Mund të apraqitni edhe ju pikën e dytë, po e përcjellim, është këto pika, minus 1, y vjen poshtë dhe takon këto. Kjo është pika minus 1, minus 1. Të paraqitet grafikisht funksioni, shembulli i dytë, funksioni është y barëz me minus 1, dyta x. Kemi marrë vlerat e x-it, 0, minus 2 dhe 4. Nëse analizojmë vlerat të cilat i kemi marrë dhe grafikun, atëherë mund të vrejmë që kemi përzedh vlerat të atilat të x-it në mënyrë që të shmangemi thysës. Pra kemi përzedh vlerat të cilat thjeshtohen me numrin 2. Kemi përzedh minus 2, thjeshtohet. Kemi përzedh 4, thjeshtohet. Mund të merrni 6, që thjeshtohet. Pra nëse dëshironi që t'ja letoni vetët punën, atëherë kur keni thyes për vlerat e x-it, zgjidhni të atilla që thjeshtohen me emërusin ose numrin në vijë thyesore. Kemi marrë vlerën e parë 0, shumëzoj minus 1 dyta herë 0, 0. Çifti renditur është 0, 0, që do thotë se ky grafik kalon në për origjinën e sistemit koordinativ. Gjashtë kemi marrë për vlerën x barëz me minus 2, zavendësojmë, minus 1 dyta herë minus 2, prodhimi i dy numrave me shenja negative, ne prodhimin pozitiv, 2 shme 2 thjeshtohet dhe zgjidhja është 1. Pra koordinata e pikës minus 2 me 1. Kemi dhe rastin e 3, x barëz me 4, kemi zavendësuar, 4 të jeshtohet me 2 mbetet 2, 2 herë minus 1 është minus 2. 2 shë renditur 4 minus 2. Këto pika i praqesim në sistemi koordinativ dhe në për ato pika të reshim drejcën ose grafikën e funksionit. 0, 0 në për qendër sistemi koordinativ. Pika 2, x i minus 2 y 1, vim të boshtin x minus 2, lëvizim nërë dhe të nishi, kjo është pika me koordinatën minus 2, 1, dhe në fund, 4, minus 2. Pika 4 është në boshtin ox, lëvizim poshtë dhe të minus 2, kjo është koordinata pikës 4, minus 2. Me vizore, në për pikat e caktuara, të reqim një drejzës e cila quhet grafiku i funksionit. Shembulli 3 të paraqitet grafikisht funksionim. Edhe të shembulli 3 po vrejmë, kemi 4 minus 1 treta x. Edhe në këtë rast përzgjedhni pikat të cilat vlerat e x-it të cilat thjeshtohen me numrin 3. 0, 3, 6, 9, minus 3, minus 6, e kështu me radhë. Kemi përzgjedh vlerat e x-it 0, 3, 6. Kemi punuar sigurisht detyrat paraprake dhe fitojmë dyshet e renditura. 0, 4, 3, 3 dhe 6, 2. Këto pika i praqesim sistemi koordinativ i keni të paraqitura dhe ne për ato pika të reshim drejzen e cila paraqet grafikun e funksionit. Shembullin 4, edhe të shembullin 4 keni funksionin y barëz me 2x plus 1 ta paraqet grafikisht, e keni komplet të zgjidhur, zgjidhja është e ngjashme me detyrat paraprake, e keni të paraqitur grafikun, prandaj e merrni si ushtrime për detyrë shtëpie. Shembulli 5. Përveç që kemi paraqitje të grafikut të funksionit kur jepet funksioni, kemi detyra kur dim koordinatat e pikave dhe duke ditur ato koordinatat e pikave, ne duhet të shkruajmë se cili është funksioni i grafikut. Në rastin ton, kemi shembullin në të cilin kemi pikat A me koordinatën 1 dhe minus 1 dhe B me koordinatën 3 dhe 1. Kur dim këto pika me koordinatat të caktuara, atëherë ne duhet të shkruajmë se cili është ekuacioni që përgjigjet asaj drejtëse ose atij grafiku. Duke ditur që formula e përgjithshme e funksionit linear është y barëz me ax plus b, ne duhet të gjejmë sa është vlera e as dhe sa është vlera e bës. Ato vlera që i caktojmë, i zavendësojmë me këtë formulë bazë dhe atëherë e shkruajmë se cili është ekuacioni i grafikut që ka lënë në për pikat e dhëna. Duke ditur që çifti renditur x y, në rastin e pikës A është 1 minus 1, që do të thotë që x e ka vlerën 1 dhe y minus 1, e zavendësojmë në formulën e përgjithshme. Pra, në vend të y kemi minus 1, barazime, pa këtu do të zavendësojmë, y është minus 1, barazime A herë, x është 1, plus b përshtuhet. Nga kjo rrjedh që minus 1 është e barabartë me A plus b, sepse 1 herë A është A, dhe nga kjo rrjedh që b është e barabartë me minus a minus 1. Do thotë të dy ande e kemi zbrit an,
të dy anëve të ekuacionit, zbresimal, atër A dhe A që zbritet anulon, ndërsa në anën e majnë betet minus 1 minus A. Të njëtën pun e kryem edhe me pikën B me koordinatën 3, 1. Qiftë e renditur x, y, në rastin tonë është 3, 1, x i ka vlerën 3, y ka vlerën 1. Zëvënsojmë, x barazim me 3, y barazim me 1, i marim nga qiftë e renditur. Zëvënsojmë në formullën e përgjithshme, këtu zëvënsojmë, y është 1, barazim me a herë 3 plus b përshkruat. 1 barazim me 3 herë a është 3a plus b përshkruat. Tani për cilën më shizjet? Për ekuacionit të parë, kur kemi gjithë që bështë e barabartë me minus a, minus 1, e zavënsojmë, po e përcëllim e shizjet, e zavënsojmë. Dhe vazhdojmë zavënsimin 1, barazim e 3a, plus në vend të bështë, shënojmë minus a, minus 1. Po e vreni, vend bështë minus a, minus 1. E punojmë të një ekuacionin dhe në fund e gjimë sot dhe lira e asë. Minus 1 përshkruat, 3a, lirojmë nga klapat, të kujtojmë, plusi para klapet nuk ndryshon, para shterjet, pra ndaj përshkruan, minus a, minus 1, 3a minus a është 2a, të dy anëve të barazimit ushtojmë plus 1, dhe fitojmë që 2a është barabart me 1 plus 1, a është barabart me 2, pasi 2 që për shëshën anë, atë e pjestojmë me 2, dhe në fund delë që vlera e asë është barabart me 1. Nëse përcinim e shizjet, këtë vlerë të asë që i kemi caktuar, shkojmë dhe e zavënsojmë të bëja. B barabart me minus a minus 1, zavënsojmë, B barabart me minus i përshkruat, keni kujdes, në vend të asë kemi 1, minus 1 përshkruat. Minus 1, minus 1, bështë të barabart me minus 2. Tani, A barazim me 1 dhe B barazim me minus 2, zavënsojmë në ekuacionin ose në formulën bazë. Ypsilon barazim me AX plus B. Ypsilon barazim me në vend të asë kemi 1. X-in e përshkruajmë. Në vend të bës kemi minus 2. E përshkruajmë minus 2. Ypsilon barazim me minus X minus 2. Është, në gabin falnisht, është x minus 2. Ky minus është i tepërt. Sepse kemi një herë x, x, minus 2 vetëm përshkruat. Pra ndaj, ju kërkoj falje, duhet ta përmisoni. Pra, ekuacioni grafiku që ka lënë në përpikat a me koordinatën 1, minus 1, dhe b me koordinatën 3, 1, është y barazim me x minus 2. Ky minus është i tepër, të kërkoj falë, duhet ta largoni. Sukses edhe mirëpafshim në ligjëratën e radhës.